Preçë kafit janë tutë të parë tonë, janë tutë se përja zgjësoj në veprat e tyre punë të mira. Me kofarit dhe, falem tërësin e kaluar, janë friksuan gjithashtu se veprat e tyre përja zgjësoj në fund të jetës e tyre. Apo në ditën e kiametit Allah si apranon pëse, për çka këse punë si kanë pas krejtësisht për Allah. Thotë Allah në Kuran i Kerim, Ja ejuhalladhina amanu La tubtilu sadakatikum Mos i asgjësoni, mos i prishni veprat e juaja, sadakat e juaj Bilmeni wal edhe Me qka? Me lavdërata dhe ofendime Skelledhi unfiku ma lehuri a ednas Si kuraj që jep Jo për Allah, po jep që njerëzit të lavdrojnë, njerëzit të përmenin, pra ai është i cili e prish sadakën e vetë. Dhe Allah e ka pun një shembull të bukur në Kur'an i Kerim, për ata të cilët i japin, për ata që lodhen, për ata që bojnë ibadet, ama jo për Allah. Thotë Allah e Zogjel, e je waddu ahadukum, en te kune lehu gjenne, cili nga ju kishte pas dëshirë të jetë nga ki, nga cili? Që e ka një kopës të bukën, e ka një biznis të madhë, e ka një pëntorit të madhë, e ka një fabrik të madhë, këllë ledhi, në të ku në lehu gjennetun, min në khilin wa anabin të gjrimin të hkelen hapë, që e ka një kopës të bukën, në ta ka hurma, dhe në ta ka rush, në ta ka pasuri, në ta ka të mira, Thot dhe në ta ka lumej që qarkull që hecin në mesin e baqës e ti. Le omin kulli thëmarat, pra i ka të gjithë lojet e fritëve në kopshtin e vetë. Qëllis ka qef? Tërë që tu ka qef. Pasaj thot Allah, Wa sabahu l'kiberu, wa lehu dhurrijetun duafa. Mirë bukur plau këtë lodhët, mosën e këshirë kopshtin. Gjemët, I ka dë vogli, si janë për me punë. Tjeni prej ushtët, ka dëshirë të mërinë kjo ditë, që ti ketë të në të mirët, ti ketë arët, ti ketë kopshtët, amo baba, aga baba plëok. Se ketë aga babi ka krija, po. Ha? Bërë njoni që i tha, mosë më thuj, mo aga babë, thuj, izme qartë, baba. I cili, ketë punë ti ka krija, amo a plëok. Ta shka fuqi me punu Thot valehu dhurri jetun Duafa Pasarësit e ti i ka dembela Pasarësit e ti janë që flen ditën E rrin natën Pasarësit e ti i ka të dopë së punoj Jo veç kaq Tha fesabe a ihsarun Fihi nar Tha htarakat Mi pa Allah e jaleve që ti shikjoj këta pem që i ka punuaj Kër djenë koha e vjeljes në vjesht, tha vjen një fortun, vjen një stohi me zjarë dhe ja gjenë kejtë kopështë. Cili ka qef tjetë pjatinë, asë njoni për nevë. Tha kështu ashtë njësoj, aj që jep, a mos e ka për Allah. Tha dytër e kiametit, del për Allah t'i plakur, del për Allah s'ka rast me ponu, e asë si ka të afërmi që mujnë me indimu. I ka i shef para ti vënesht, i shef hardhin, e i shef hurmat, i shef fritet, e punës dhe lodhjes së ti në ditën e kiametit, fe asabe a jehsarën fi i narë. Mirë po ven një stoji. Të la stojia? Vjen stojia e zjarit të gjenimit, ja gjej kejtë punën që e ka bo, thët, për çka këse se ki pas për Allah. Për çkak se nuk e ke pas për Allahun Azza wa Jalla.